Qeverisë e ndjekim. Uroj gëzuar në vitin e ri, edhe pse mund shikohen përsëri. Shpresoj të kenë kaluar mirë gjatë Krishtlindjeve. Arsyeja e kësaj konference lidhet me mbledhjen e sapo përfunduar qeverisë, ku në fokus kemi pasur studentët, jo vetëm kërkesat e tyre, por edhe aspekte të tjera që janë vendosur në vëmendjen tonë si element përmbajtësor të dokumentit të paktit për universitetin, të cilin do ta bëjmë publik në, besoj, mesin e muajit ardhshëm. Sidoqoftë, në mbledhje jo vetëm kemi diskutuar, por kemi marrë disa vendime të rëndësishme që adresojnë kërkesat e studentëve dhe shkojnë për te i tyre ashtu si kundër e kishim thënë dhe si besojmë se është e domosdoshme për të maksimizuar potencialin e krijuar nga protesta dhe për ta futur universitetin në një fazë të dytë të një reforme transformuese e cila jo vetëm që nuk duhet të zbrapset, por duhet të fillohet. Atëherë, së pari kemi miratuar katër vendimet Këshillit Ministrave lidhur me kërkesën e parë për përcaktimin e kategorive të individëve që plotësojnë kriteret e pranimit në një program të ciklit dytë studimeve në institucionet publike të arsimit të lartë dhe përfitojnë ulje tarifës vjetore të studimit. Për disa ndryshime në vendimin numër 903 datë 21/12/2016 për përcaktimin e kritereve për përfitimin e bursave nga fondi i mbështetjes studentore për studentët shkëlqyer, studentët që studiojnë në programe studimi në fushat prioritare dhe studentët nevojë. Së treti, kemi ndryshuar vendimin numër 288 të datës 21/5/2018 që ministrave për miratimin e kufirit maksimal të pagesës vjetore të shkollimit për studentët që ndjekin studimet në institucionet publike të arsimit lartë, në një program të ciklit parë studimeve, në një program të integruar studimeve, ose në një program të studime profesionale me kod plot. Dhe së katërti, kemi ndryshuar një tjetër vendim, atë me numër 269 të datës 29/3/2017 të ministrave për përcaktimin e kategorive të individëve që plotësojnë kriteret e pranimit, një program të ciklit parë të studimeve, një program të integruar studimeve ose një program studime profesionale dhe që përjashtohen nga tarifa vjetore e shkollimit. Këto katër vendime që lidhen me kërkesën e parë shpjegohen konkretisht në këto terma. Së pari kemi studentët nga familje në ndihmë ekonomike, të verbrit, paraplegjik, tetraplegjik, që marrin financimin dhe po ashtu student nga familje me ndihmë ekonomike, të verbër, paraplegjik, tetraplegjik, që do të përfitojnë një bursë studimi prej 10.000 lekësh të reja. Thënë kjo,
dua të theksoj që një bazë për të mbështetur subvencionuar 100% tarifën ka qenë, por për shkak të shumë devijimeve që janë konstatuar në këshillat bashkiak, është vendosur që kjo gjë të bëhet drejt për drejt nga qeveria për çdo student që ka këto kritere. Së dyti, studentët me notë mesatare mbi 9 në çdo program studimi do të përfitojnë financimin nga qeveria 100% të tarifës tyre regjistrimit nga tarife plot që paguanin përpara këtij vendimi. Dhe po ashtu, në çdo program studimi, ata do të përfitojnë një bursë prej 10.000 lekësh të reja, ndërkohë që deri sot bëj fjalë vetëm për 8.100 lekë dhe vetëm për ata me mesatare 10.00. Kjo e zgjeron ndjeshëm gamën, por dhe mbështetjen e qeverisë drejt për drejt për studentët më të mirë. Së treti, do të japim një mundësi të barabartë të gjithë studentëve, duke paguar 50% tarifën e regjistrimit drejt për drejt nga buxheti, me pranimin universitet, të cilët deri para këtij vendimi paguanin tarifën e plotë të regjistrimit. Që do thotë gjithë studentët aktual për pjesën e mbetur të këtij viti akademik, edhe ata me 4 dhe me 5, nuk do të paguajnë, por do të paguajë buxheti i shtetit për ta. Ndërkohë që me vitin e ardhshëm akademik, të gjithë ata që nuk do të jenë në mesatare 6 dhe sipër, do të humbasin çdo mbështetje financiare nga buxheti i shtetit. Për sa i përket nivelit të dytë të studimeve, qeveria do të paguajë vetëm për studentët me notë mesatare mbi 9 në hyrje, student nga familje ndihmë ekonomike, të verbër, paraplegjik, tetraplegjik, jetim, fëmijë të policëve të vrarë dhe të gjitha grupeve të tjera vulnerabël të përcaktuar në vendim, 50% të tarifës. Ky është grupi i vendimeve të qeverisë për sa i takon tarifave. Dhe sigurisht që vendimi hyn në fuqi më një herë, që do thotë që në janar të gjitha detyrimet financiare që burojnë nga këto vendime do t'i mbulojë qeveria. Ana tjetër e kërkesës lidhet me konviktet. Aktualisht funksionojnë 8 shoqëri për akomodimin e studentëve, 3 në Tiranë, 5 tjera Vlorë, Shkodër, Elbasan, Gjirokastër dhe Korçë. Marrin një mbështetje buxhetore nga shteti dhe në të njëjtën kohë janë shoqëri të cilat kanë nevojë për një reformim të thellë, gjë për cilën ne po punojmë. Por ajo që është rëndësishme është që me aktin normativ të buxhetit janë 3 milion dollar shtesë për investimet në infrastrukturën e konvikteve. Po ashtu është duke u negociuar dhe praktikisht kemi marrë miratimin parim një projekti dytë me vlerë 27 milion euro, në cilat 20 milion janë kredi me interesa të arsyeshme dhe 7 milion janë grant nga qeveria gjermane, që i shtohet edhe fazës parë të projektit që tani më ka filluar
të zbatohet. Në ndërkohë, agjencia e zhvillimit turk ka ardhur dhe ka filluar edhe ajo punën në qytetin studenti dhe do t'jetë pjesë e programit. Ka filluar gjithë procesi i bisedimeve me agjencitë tjera mbështetëse, ndërkombëtare, dhe çka është pak po e sigurt, brenda këtij mandati të gjitha konviktet e Republikës së Shqipërisë do të jenë të ri ndërtuara. Lidhur me kërkesën e dytë, që është transparenca e buxhetit nga Ministria e Arsimit dhe institucionet e arsimit lartë, publikimit gjitha shpenzimeve online, situata aktuale është që institucionet e arsimit lartë gëzojnë të drejtën për të caktuar rregullat e brendshme financimit, të shpërndarjes dhe të përdorimit të të ardhurave sipas veprimtarisë dhe nevojave të institucionit për të përcaktuar tarifat e studimit në përputhje me ligjin, për të hartuar buxhetet e tyre duke filluar nga niveli çdo departamenti, nivel fakulteti dhe më pas në nivel institucioni të arsimit lartë, buxheti miratohet paraprakisht nga Senati dhe më pas i kalohet për aprovimin final bordit të administrimit. Fatkeqësisht, studentët dhe një pjesë e konsiderueshme stave pedagogjike ose nuk kanë ose kanë informacion të kufizuar mbi buxhetin, nuk janë përfshirë në nivelin e hartimit dhe të aprovimit të tij dhe nuk kanë dijeni për shpenzimet. Çka do të thotë që ligji i arsimit të lartë u ka dhënë, ma ligji ende nuk u ka garantuar. Dhe ma ligji në të rast është institucioni që ka autonominë dhe detyrimin për ta bërë këtë. Çfarë vendosëm ne sot është nëpërmjet një vendimi të Shtetit Ministrave për garantimin e transparencës financiare në institucionet publike të arsimit të lartë, të krijohet portali i transparencës dhe i trajtimit të ankesave me qëllim garantimin e transparencës në institucionet publike të arsimit të lartë, portali të jetë i aksesueshëm nga gjithë dhe në të publikohen një të dhëna detajuara mbi të ardhurat dhe shpenzimin financiare të çdo institucioni të arsimit të lartë, dy duke filluar nga viti buxhetor 2019, bordi i administrimit të institucionit të arsimit të lartë nëpërmjet administratorit të përcjell çdo 3 muaj për publikim të dhënave detajuara për të ardhurat dhe shpenzimin financiare sipas përcaktimit të kësaj gërme, tre të dhënat për buxhetin afatmesëm, buxhetin vjetor, granti nga buxheti i shtetit, ardhurat e tjera, të gjitha shpenzimet operative, shpenzimet për kërkim shkencor dhe shpenzimet kapitali çdo institucioni publik të arsimit të lartë të gjenden në këtë portal. 4. Informacioni për procedurat e prokurimit publik, parashikim dhe realizim, apo procedurat konkurruese të koncesionit partneritetit publik-privat të çfarëdo natyre që universitetet kanë të drejtë të ndërmarrin, të jenë të gjitha të publikuara në këtë portal. Vendimet e bordit, senatit dhe organet të tjera drejtuese vendimmarrëse të jenë të gjitha të publikuara në këtë portal. Kuota e parashikuar për çdo vit akademik të jenë publikuara në këtë portal. Instrumentet e programit të shkëmbimit studentor dhe procedurat përkatëse po ashtu, instrumentet e financimit studimeve dhe procedurat përkatëse lidhur me bursat publike dhe ato specifike për çdo universitet gjithashtu, marrëveshje dy apo shumë palëshe në nivel universitetesh gjithashtu, të dhënat për bursat dhe stimul financiar të ofruar nga shteti për studentët, CV-t e të gjithë pedagogëve të jenë publikuara në këtë portal, rezultatet e kontrollit dhe verifikimit të titujve shkencor të publikohen në këtë portal. Kjo besoj është një qasje shtërruse për transparencën, plus me garantimet dhe procedurat e ankesave në lidhje me veprimet ose mosveprimet e drejtuesve, organeve drejtuese të institucionit arsimit të lartë, procedurën me cilës personat interesuar mund paraqesin mendimet e tyre apo ndikojnë në çfarëdo mënyre tjetër në hartimin e politikave publike apo ushtrimin e funksionit të sekretarit të lartë, të dhe në
Është kjo konferenca e kryeministit Rama, do të vijojë ajo është duke dhënë hapasapi të gjitha vendimet që janë marrë sot që lidhen me kërkesat e studentëve sipas në mbledhjen e qeverisë, vijojmë ta ndjekim. Informacion për aktualitetin. Ligji për arsimin lart. Kanton pjesëmarrjen e studentëve nëpërmjet katër elemente. Pjesëmarrjen senat, pjesëmarrjen zgjedhje, pjesëmarrjen komisionet e përhershme, këshilla studentore. Një drejtën studentëve të përfaqësohen në të gjitha komisionet e përhershme. Komisionet e përhershme janë organe kolegjale që organizohen nivel universiteti dhe nivel fakulteti. Ato kryejnë funksione në fusha përcaktuara në statut, që lidhen me gjithë gamën e aktivitetit të universitetit. Dhe ja, është e qartë në masë të madhe, këshilla studentore në statut që lidhen me gjithë gamën e aktivitetit të universitetit dhe problematika është e qartë. Në masë madhe, këshilla studentore dhe komisionet e përhershme nuk ekzistojnë. Ligji u jep të drejtën dhe detyrën institucioneve të arsimit lartë, është autonomia që fatkeqësisht është kuptuar si liri pa përgjegjësi, ndërkohë që autonomia është përgjegjësi me lirinë e nevojshme për ta ushtruar atë. Dhe këto institucione që janë konceptuar si ura dhe pika takimi më shpesht problematikat e studentëve në një masë të madhe mungojnë dhe krijojnë ndjenjën e përjashtimit dhe të nënpërfaqësimit të studentëve. Çfarë u vendos sot, kam firmosur për urdhën e kryeministrit, për ngritjen e një grupi ndërinstitucional, që të hartoj modelin e statutit për institucionet publike të arsimit lartë. Një statut tip që të lehtësoj punën e institucioneve të arsimit lartë për miratimin e statutëve të tyre, nga ku do nisë pastaj dhe procesi i plotësimit të gjithë këtyre boshllogjeve të krijuara. Dhe mbyllja e procesit statuteve të çdo institucioni të arsimit lartë, asistenca ligjore për ta nëse kjo do të paraqitet e nevojshme, si dhe procesi i plotësimit të strukturave përfaqësuese të studentëve me monitorim të komisionit përhershme përfaqësimit të studentëve në përputhje me statutin, besojmë që adresojnë më së miri nevojën nga cila ka buruar një kërkes që nuk e gjejmë të adresuar në formën që është shtruar në asnjë universitet të globit. Asnjë. Kërkesa e katërt është rishikimi titullit akademik, verifikimi plagjaturave të doktoraturave të tekstëve mësimore, gjatë verifikimit kriteret ligjshmërisë janë parë çudira, shkelje e plotë e standardit udhëheqjes, një profesor jo më shumë se 5 doktorant, që është quar në një profesor me 15 dhe kemi gjetur edhe rekordmen me 41 doktorant, mos respektim një afatëve kohore, për marrën titullit, është arritur në rekorde si ato të akademisë albanologjisë ku janë dhënë doktoratura për 3 muaj. Dhe s'ka raporte verifikimit të plagjaturave që janë detyrë e universitetit. Janë detyrë e universitetit. Çfarë vendos? Për këtë çështje sot u miratua vendimi i Këshillit të Ministrave për kontrollin antiplagjatur të disertacioneve për fitim me gradë shkencore, si dhe kaloi projekt ligji që do të qelë me njëherë konsultimin publik për kodin e sjelljes për integritet në kërkimin shkencor në Republikën e Shqipërisë. Është një projekt ligj që besojmë se adreson në mënyrë precize një problematikë komplekse dhe jep mundësi të gjithëve të përfshihen
në konsultimet publike për të dhënë atij sampar formën përfundimtare dhe për ta vendosur si bazë të një procesi ku në bazë të vendimarrjes sotme do të krijohet një arkiv digital i doktoraturave në Republikën e Shqipërisë pranë Ministrisë përgjegjëse për arsimit. Institucionet e arsimit lartë, si çdo institucion tjetër shtetëror që disponon kopje origjinale të disertacioneve, kanë detyrimin që brenda 60 ditëve nga hyrja në fuqi e vendimit të depozitojnë pranë Ministrisë përgjegjëse për arsimin kopje të njësuar me origjinalin si materialin në formë elektronike. Ministria përgjegjëse të kryej me përgjegjësi nëpërmjet rashit kontrollin digital antiplagiatur me softuerin e konsoliduar për kontrol automatik, si dhe programe për pajisje tjera, dhe në momentin kur kontroli automatik i jep rezultatet e veta, Ministria ja përcjell institucionet arsimit lartë rezultatet nga kontroli antiplagiatur, mbi bazën e cilave ju takon institucionet arsimit lartë të bëjnë rivlerësimin mbi gradën shkencore dyshuar si plagiatur. Pra, faktikisht, çka do të bëjë qeveria dhe Ministria e Arsimit nëpërmjet mekanizmave të vetë, është vetëm procesi mekanik, ndërsa gjykimi akademik i takon si në çdo vend normal dhe sipas ligjit ton. Universiteti. Institucioni i arsimit lartë, universiteti, brenda 90 ditëve nga vënë në dispozicion të gjetjeve të kontrollit antiplagiatur, i njofton Ministrisë përgjegjëse për arsimin, vendimin e vetë përfundimtar për çdo gradë shkencore të shqyrtuar. Kodi i sjelljes për integritet në kërkimin shkencor në Republikën e Shqipërisë, kodi etikës, përmban parimet dhe normat themelore të sjelljes institucionit arsimit lartë dhe atyre të personelit të tyre akademike kërkullë shkencor, është konform kodit europian të sjelljes për integritet në kërkimin shkencor. Dhe faktikisht e kthen në normë ligjore kodin europian të sjelljes për integritet në kërkimin shkencor dhe shërben si një kornizë vetë rregulluese për ushtrimin dhe mbajtjen e përgjegjësive ligjore, institucionale, profesionale, morale, shoqërore të institucioneve dhe të pjesëtarëve të komuniteteve akademike dhe shkencore. Kërkesa e pestë lidhet me bordin administrimit. Situata aktuale është që bordin administrimit përbëhet nga 7 antarë të punësuar në kod pjeshme. Antarët janë përfaqësues të institucionit, zgjidhen nga senati akademik dhe përfaqësues të qeverisë që zgjidhen nga Ministria përgjegjëse për arsimin. Problematika është që bordet kanë pasur një profil të ulët publik, roli tyre nuk është kuptuar si duhet nga universiteti, po aq më pak nga studentët dhe fare nga publiku. Bordet e kanë përmirësuar, kjo është e vërteta, e shkruar, menaxhimin financiar të institucionit të arsimit lartë, por nuk kanë shkuar për te një pike të caktuar dhe studentët me drejt shprejnë shqetësim sepse bordet në një farë mënyrë duhet të jenë garantë të gjithë proceseve dhe mbi të gjitha të transparencës së shpenzimeve. Çfarë kemi vendosur ne sot? Ne kemi vendosur që të miratojmë një vendim të Shqipërisë ministrave për përcaktimin e kriterëve dhe procedurave për zgjedhjes anëtarëve të bordit të administrimit për sa i përket përfaqësimit që duhet garantojë Ministria përgjegjëse për arsimit. Dhe faktikisht të gjithë anëtarët ekzistues të bordeve janë de facto të shkarkuar dhe jure do të qëndrojnë atë pozicion dhe në zvëndësim sepse mund të ketë emergjenca vendim marse dhe nuk bën sens që vëndet me të mbosh. Emrimet e reja do të bëjnë me një proces të hapur në sytë e publikut, në sytë e studentëve, në sytë e gjithë interesuarve dhe një prej anëtarëve përfaqësues të qeverisë do të vi si propozim
nga studentët, jo student, nga student, figura publike të njohura të fushës, ekspert, profesionist, etj. Studentët përmes mekanizmave të tyre kanë të drejtë të propozojnë jo më pak se 3 kandidatura dhe një prej tyre qeveria do ta çojë në bord si mishërim i vullnetit dhe i bashkëpunimit me studentët. Ndërkohë që senatet, ta dinë mirë studentët të, janë të lira që në vëndet që ata kanë në borde, të propozojnë një prej studentëve që janë antarë senatit. Por kjo i takon. Senatëve i takon. Studentëve ta zgjidhin këtë me drejtuesit e tyre. Nëse kjo vendoset në statutin e universitetit, prezenca e tyre normohet definitivisht. Afati i realizimit, prill-maj 2013. Kërkesa e 6, pajisja e studentëve me kartën e studentit. Situata dihet, Shqipëria nuk ka traditë në ofrimin e favorizuar të shërbimit për studentët, ka qenë një ambicie dhe një premtim legjendar, që gjithë kanë bërë, nga shkurti 2018-s, dhe në vazhdim, ne kemi nisur një proces për këtë qëllim me Komisionin Evropian, sepse mendojmë që përfshirja e studentëve shqiptarë në rrjetin e kartës Evropian studentit është ajo që i jep përmbajtje serioze kartës, se të jemi realistë. Nuk është karta që i ka penguar studentët të shkojnë në teatr, apo të shkojnë në bibliotekë, apo të shkojnë në muze, apo që të jemi serios. Dhe në nëntor 2018, ne kemi lidhur marrëveshjen dy palëshe me institucionin ekuivalent të qendrës shërbime arsimore në Francë dhe po punojmë për përfshirjen e Shqipërisë në rrjetin e vëndeve që marrin kartë studentore europiane. Sidoqoftë, procesi ka kërkuar kohë për të realizuar, pasi kërkohet një përfshirje institucionesh dhe kërkohet një koordinim me gjithë institucionet në nivel vendor dhe me biznesin, por zgjidhja është që Ministria e Arsimit do të bëjë publike marrëveshjet e lidhura dhe listën e shërbimeve që do të përfitohen nga studentët dhe me entet shtetërore, me bashkitë, me subjektet private, po shkruhet një draft udhëzues teknik për mënyrën e aplikimit dhe për çështjet e tjera teknike. Dhe brenda janarit 2019-s janë dy vendime të tjera qeverisë që do të miratohen. Fundi 2019-s është afati i realizimit. Kërkesa e 7 lidhur me bibliotekën në standarde europiane kanë kërkuar dhe libra online shqip. Ne në një anë do të bëjmë të mundur, sot kemi miratuar vendimin e Shqipërisë ministrave për ngritjen e komisionit për caktimit të literaturës akademike ndërkombëtare në institucionet e arsimit të lartë, që do përkthehen gjuhën shqipe. E dim shumë mirë se ku flë lepuri i këtij shqetësimi të madh dhe real studentëve lidhur me librat. Dhe ambicia është të fillojmë një proces përmirësimit të titujve akademik në institucionet e arsimit të lartë dhe të shtrim ato që kemi nisur dhe po çojmë drejt përfundimit me arsimin parauniversitar, libra të Oxfordit, Cambridge-it, Pearson-it, me origjinë të padyshimt, me autor të padyshimt, si praktik të shtrihet dhe në institucionet e arsimit lartë, duke hedhur një hap të madh në fakt në përmirësimin e titujve akademik. Por për sa i përket bibliotekës, kemi vendosur marsin si afatin e fundit të vendosjes në funksionin bibliotekës globale digjitale.
Dhe ndërkohë, dua ta them sot që të mos thonë që nuk e thash, jo tani, po studentëve do të them që në afat të mesëm duhet të prisni një vendim shumë të qartë lidhur me anglishtën. Anglishtja do të jetë një nga kushtet që do të përcaktojnë shumë gjëra në marrëdhëniet tuaja me shtetin, me universitetin, me diplomën, sepse nuk mundet dot që ne të përjashtojmë gjuhët e huaja nga formimi universitar edhe të bëjmë protesta për të kërkuar online biblioteka shqip shkencore. Sidoqoftë, kjo do të vijë më vonë, sepse ndërkohë e kemi thënë më parë dhe po punojmë që do t'ju ofrojmë të gjithëve kurse anglishte e falas. Në çdo universitet do ofrojmë kurse anglishte e falas. Pa pagesë. Dhe anglishtja, më herët se vonë, do të hy të kushtet për të marë mbështetje në shteti. Dhe që farë dëlloj? Nuk jemi duke shkuar drejt vitit 1925, jemi duke shkuar drejt vitit 2025. Kërkesa e tetë që lidhet me vlerësimin e performancës në mësimdhënie dhe kërkim shkencor të pedagogut, publikimin online, regjistrimin e tjerë tjerë. E vërteta është që në arsimin lartë shqiptar është vendosur një standard i ri. Të gjitha universitetet janë akredituar ndërkombëtarisht nga Quality Assurance Agency, që është një nga agjencitë më të njohura të botës, nga Britania e Madhe. Por, si kundër është cilësuar në raportin e akreditimit, disa institucione publike të arsimit lartë nuk kanë treguar seriozitetin e duhur në zhvillimin e procesit të akreditimit, si pasojë e konflikteve të brendshme me strukturave, mungesës kulturës institucionale, autoriteteve drejtuese, etj. Etj. Ajo që ne vendosëm është që të ngrihet më njëherë grupi i punës për të ndryshuar vendimin e Këshillit të Ministrave për kodin e cilësisë së arsimit lartë, në mënyrë që në këtë kod të adresohen shqetësimet e ngritura nga studentët, që do të thotë që gjithë vija e sjelljes dhe qasjes ndaj studentëve të jetë një vijë sjellje qasje e njohur dhe e mbështetur parimisht nga studentët. Pastaj, kush shkel vijën, është si ai që shkel ligjin. Ndërkohë që po sot është miratuar dhe vendimi i Këshillit të Ministrave për vlerësimin e performancës në mësimdhënie të personelit akademik në institucionet e arsimit të lartë nëpërmjet praktikës së mirë njohur ndërkombëtare të sondazhit kombëtar të studentëve. Aplikimi i instrumentit të kontrollit dhe vlerësimi studentor dhe kërkimi shkencor të personelit akademik përmes sondazhit kombëtar do të nisë së shpejti. Këto janë pikat e studentëve, po këtu nuk mbaron qasja jonë ndaj problematikës së universitetit dhe fal edhe dialogut të nisur me shumë shqisi, të tjera gjëra janë shtuar dhe faktikisht paketa jonë për universitetin do të jetë një paket 8+. Po ju them deri tani, sepse unë uroj, jam i bindur që dialogu do të vazhdoj, dhe ndërkohë paketa dokumenti strategjik i paktit për universitetin do t'ju ofrohet të gjithë studentëve për ta parë dhe për ta vlerësuar dhe për të kontribuar që në fund kemi një dokument, një marrëveshje të madhe, mirë kuptimi dhe angazhimesh me shoqërisë dhe studentëve. Por, dhe tani, kemi vendosur sot që të gjitha vendet ne disponueshme në administratën publike të jenë në dispozicion të studentëve më të mirë.
është një vendim i Këshillit Ministrave për punësimin e studentëve më të mirë në institucionet e administratës shtetërore, pjesë e shërbimit civil. Sot për sot studentët më të mirë kanë një pengesë sepse kur shkojnë për të konkuruar ju thuhet që s'ke eksperiencë. Dhe pyetja është si e krijojnë eksperiencën. Sigurisht që ligji është një ligj evropian, është ligji punuar bashkë me Bashkimin Evropian, është ligji standarde evropiane, por për të kapërcyer këtë ndryshë dhe për t'i dhënë një mesazh shumë të qartë gjithë. Dhe njëkohësisht për të zbrapsur me një lëvizje që është në kufi të ligjshmërisë, për i vërtetës, gjithë ato duhmat e tepsisë, ne do të bëjmë publike në vijim vendet e lira, në administratën publike, ku pa konkurs, por me kreditet e arritjeve personale në universitet, studentët më të mirë, ata që janë në xhiro dhe që zgjejnë punë, ata që janë jashtë dhe që thonë ika se s'mundam mundësia të punojnë në administratë, ata që do mbarojnë të mund ta zgjedhin vetë vendin. Dhe një sistem i zgjedhjes do të fillojë nga lart poshtë. Pra, shembull, 20 vende të lira në Ministrinë e Financave janë dispozicion të më të mirëve në financa. Dhe më i miri nga lart poshtë ka zgjedhjen e parë. Mund të thotë dua, mund të thotë s'dua. Momentin kur thotë dua, ai vend është i zënë. Vjen i dyti. Mund të thotë s'dua, ai vend është dispozicion në kështu me radhë. Do pak punë sistemi, po besoj që brenda 6 muajit parë të vitit do ta kemi gati gjithë sistemin me këtë rend prioritar. Ekselentët që kanë studiuar jashtë, kanë zgjedhjen e parë. Ekselentët që kanë studiuar në universitetin publik kanë zgjedhjen e dytë, ekselentët që kanë studiuar në universitetin privat kanë zgjedhjen e tretë. Dhe njëkohësisht po punohet për një tjetër vendim të Këshillit Ministrave për vendet e lira në shtet, jo në administratën publike. Hipoteka, aluizni, gjithë vendet e lira të punës në administratën jo publike do të jenë në dispozicion të më të mirëve. Do të shpallen publikisht, do të jenë monitorueshme si që janë monitorueshme vendet e punës në sistemin e mësuesisë, apo në sistemin e infermerisë fundmi, dhe do të jenë zgjedhje individuale me çfarë ke në bankën e dijes, kredit që ke nga studimet. Dhe askush, as ministra, as drejtor, as profesor, as kushuri, as pareli nuk kanë mundësi të ndryhin në këtë sistem, sepse do jetë i hapur, transparent dhe publik. E di që është diçka që s'ka bërë asnjë vend tjetër, e di që është në kufit e ligjshmërisë, por ne do ta bëjmë këtë me shumë vendosmëri, sepse një nga gjërat më të mira të kësaj proteste është që mund të thyejmë disa korniza, mund të kapërcejmë pak disa vija, dhe mbi të gjitha, me studentët më të mirë, mund të bëjmë histori duke goditur përfundimisht dinozaurin e administratës që ka lindur, është rritur dhe është ushqyer në baklavane partive politike, me që po vjen dhe vitiri. Pika tjetër është kampusi Universitari i Tiranës, është firmosur urdhri për ngritjen e punës për të çuar më tutje një proces të ngjecur për shkak të problemeve të pronës në radhë parë, por edhe të financimit. Problemet e pronës besoj që i dini, i keni parë. Ata që u refuzuan nga studentët për të mbështetur protestën me zë dhe me figurë, kanë menca, kanë klube, kanë konvikte,
kanë deri edhe dorë në organizimin e lotove në sahat e leximit të konvikteve të vajzave. Së treti, po punojmë një vendimmarrje që besoj është shumë e rëndësishme dhe do të jetë shumë pozitive. Marrëveshjet kuadër të ministrive të linjës me fushat përkatëse në funksion të kërkimit shkencor. Pra, çdo ministri do të ketë marrëveshje kuadër me universitetet dhe nga fondet e ministrisë do të financohen universitetet për kërkim shkencor. Së dyti, marrëveshjen kuadër për të pajtuar universitetet për konsulencë, për t'i ndihmuar të dalin në treg, sepse universitetet tona sot thonë kaq ne e buxheti, kaq ne hapin nga xhepat e tyre prindëve, studentëve, s'kemi lek tjera, sepse akoma nuk kanë hyrë në botën ku jetojmë. Janë universitete që funksionojnë me mendsinë, me një lloj mendësie mix komunisto-etatiste, buxheti shtetit, edhe lekët e prindërve, tregu që është baza e të ardhurave të universiteteve reale, se ekziston. Okay. Ne do të ndërhyjmë për të mbështetur daljen në treg të universiteteve dhe për të krijuar mekanizma financimi. Ndërkohë që po ashtu ministrit do të marrin përsipër edhe rritjen e ditëve të praktikave mësimore, gjë që është e kam dëgjuar në të gjithë takimet me studentët, stazheve dhe punësimin e studentëve në fushat e interesit të tyre. E fundit është pika 12. Jemi në diskutim për krijimin e një fondi solidariteti, që do të jetë një fond përgjegjësie sociale për gjithë ata që do të lidhin kontrata që kanë apo do të lidhin kontrata me shtetin. Shembull, një kontratë për një minier, për një shfrytëzimin e një miniere, do të përmbaj brenda dhe një pikë ku ati që do marrë shfrytëzimin e minierës do t'i thuhet shko tek Fakulteti Gjeologjik dhe jep kontributin tënd për Fakultetin Gjeologjik, shembull. Dhe kështu me të gjitha kontratat. Që do thotë që një përqindje që historikisht mund të shkuar të korupcioni, do shkoj të universiteti. Këto ishin paka shumë gjyra që do e thosha. Nëse ka një pytje lidur me temën, unë jam në dispozicion. Atë që keni jashtë teme, mos e bëni se nuk do përgjigjem. Me temën. Përshëndetje Drit Maraku Top Channel. Zotë Kryeminist, a keni një përllogaritje sa është fatura e gjithë kësaj pakete me 12 pika, nëse jam i saktë, dhe a parashikohet një ndryshim në buxhetin e vitit 2019 për realizimin e kësaj pakete? Dhe pyetja e dytë, ju gjatë bisedimeve që keni bërë me studentët në fakultetet e ndryshme keni deklaruar se të gjitha këto vendime nuk do të merreshin, nuk do të miratoheshin nëse nuk do të niste procesi i dialogut. Pse i morët pikërisht tani? Sepse procesi i dialogut ka nisur, sepse pikat janë, ka nisur diskutohen jo vetëm në takimet e mia, por edhe në platformën Shqipëria që duam, ku kemi kontribute për i vërtetës shumë më tepër konfidenciale se sa publike, po që janë marrë në konsiderat, dhe sepse mbi të gjitha gjërat që na takon të bëjmë, ne i kemi të qarta dhe hap pas hapi do t'i sqarojmë dhe ato tjera që ende kërkojnë pak kohë për t'u materializuar. Përsa i përket buxhetit, nuk ka nevojë për ndryshim buxheti. VKM-t janë bërë dhe financimi është garantuar. Brenda financimi përkatës për tarifat, do të jetë brenda fondit të arsimit dhe në vijim pastaj është parashikuar gjithçka, kështu që nuk ka nevojë. Ata që kërkojnë ndryshim buxheti janë ata që nuk dinë se çfarë kërkojnë, ose më saktë duan që studentët mos dinë çfarë kërkojnë. Ndërkohë që unë e di shumë mirë çfarë kërkojnë studentët dhe e di shumë mirë se çfarë kërkoj
në këtë proces. Pa tjetër që gjithçka është e përlogaritur deri në qindarkën e fundit. Nëse ju e intereson të adini deri në qindarkën e fundit, me siguri që do t'ja u japim në shkrim. Përshëndetje, Marcela Karapanço nga 2CNN. Duke vjuar pyetjen e kolegut, do tjetë një fond i cili do të subvencionoj tarifat e studentve i marë nga ministrit të tjera, nga fondet të tjera, apo është brënda ministrisë së arsimit e para dhe e dyta, nëse studentët do të vazhdojnë, po të vazhdojnë protesta e tyre, keni një plan B? Faleminderit. Edhe jerë, nuk ka nevojë për ndryshime në buxhet. Vendimi i shitjes ministrave del në bazë të ligjit të buxhetit. Dhe fondi është i garantuar. Studentët, sipas të gjitha atyre që thash, në janar nuk do shkojnë të paguajnë pjesën që i takon qeverisë të paguajë. Qeveria do të paguajë drejt për drejt të gjitha universitetet, dhe kjo çështje është e mbyllur. Përsa i përket planim është shumë i qartë. Unë do të udhëheq protestën e studentëve. Ju mund të qeshni, por shumë shpejt do shikoni që do ta kap dhe protestën siç kam kapur gjithë të tjerët. Dhe studentët kanë kërkuar disa gjëra të arsyeshme, por operacioni duhet të shkojë shumë më thellë dhe reforma duhet të shkojë shumë më thellë. Kemi një bazë absolutisht të padiskutueshme që është ligji i arsimit të lartë, por kemi nevojë të bashkunojmë ngushtësisht për ta zbatuar atë dhe për t'i dhënë hapësirë ambicieve dhe shpresave të gjithë vajzave dhe djemve që shkojnë në rrugën e universitetit për të studiuar, se jo të gjithë shkojnë për të studiuar. Një pjesë shkojnë për të kaluar edhe ca vite para se sa të gjenden në rrugën e jetës pa ditur se çfarë do bëjnë. Dhe ndërkohë, paralelisht, shumë shpejt ne do të nxjerrim dhe planin për rritjen e ndjeshme në çdo vit të kolegjeve profesionale dhe uljen e numrit të atyre që shkojnë në universitet për arsime lartë. Është një numër jashtë çdo lloj logjike dhe jashtë çdo lloj arsye. Ne nuk kemi nevojë për 300 gazetarë në vit, besoj, për shumë. Ju kemi ju edhe, na duke një sigurin 3.000. Logaritë edhe një 300 vit, ku do shkojnë? Ku do shkojnë? Ku do punësojnë? 4 vjetë studime, ku do shkojnë? Mora një shëmbull, po, mund të marrë shëmbullit të tjerë. E dini që nga viti i shqyërës të dyreve të universiteteve, kemi prodhuar 10.000 juristë. Ku dhe shkojnë? 10.000. Nërkohë që shumë për tyre, fare mirë, mund të bëjmë profesionistë të lartë. Pra, si flasim për shkollën profesionale të mesme, flasim për kolegje profesionale dyveçare, si që ka gjithë botë. Dhe kjo është rruga. Por, në fazën e parë, na duhet të ecim me këto 8 pikat plusë. Kërkesën që 24. Zëtë kërë minister, pra me sa thatë, budgeti nuk do të rritë, pra kërkesa studentëve për 5% të GDP-së nuk do të rritë, nuk do të plëcojtë. Gjithashtu edhe ligji arsimit të lartë, me sa kuptuam, nuk do të preket? Nuk ka asë një arsye që ligji arsimit lartë të preket sot. Dhe më e bukra është që nga gjithë bisedat që kam bërë, që ofështë në ato publike, që ofështë ato publike, dhe i tani, nuk kam dëgjuar asnjë që të mi api një fakt se këtë zhvillim pozitiv të kërkuar e ka peguar ligji arsimit lartë. Për kundrazi, kam parë në vijimësi që shumë gjëra që kërkohen, ligji i kërkon për ashtu. Kemi një boshllëk për të mbushur që është nga ligji tek ligjshmëria. Është një soj si të thuash që, ose si të thoshe që përderisa asnjë shqiptar trim
nuk e vendoste rrypin e sigurisë, ligji nuk funksiononte. Edhe duhet bërë një ligj tjetër, që të kalonim në ndonjë sistem tjetër sigurie. Është ligji, është ligjshmëria. Dhe të tilla shumë mund të marrin plot. Kështu që ligji arsenilar nuk preket. Edhe një fjalë kam për pedagogët që mbledhin firma për të prekur ligjin arsenilar, që është shumë e rëndësishme të ndajmë njëherë pedagogët. Ka shumë pedagog në universitet që janë heronj. E them pas një exagerim. Heronj. Por ka të tjerë që janë si ajo shpreha e atij filmit sa gjëra bëhen në emrin tënd o popull. Kështu që përpara se sa pedagogët të shkojnë tek ligji, është mirë që secili të provojë përputhjen e vet me ligjin. Për sa i përket atyre që pretendon apo atyre që ai është doktora, profesora, i asociuara, i bashkuar, gjitha këto, është mirë të bëjnë njërë. Ligji nuk na pengon asë për këto, për asë gjë. Kështu që ligji nuk preket, s'ka asë njërë sytë preket. Kush kërkon preken e ligjit, ka drejtën vetë, ka drejtën vetë, po. Ligji është rezultat i vullnetit të një shumice që ka marrë mandatin e popull. Dhe asë një pakicë. E pakicës, së pakicës, për më tepër nuk mund do të t'imponoj asgjë. Përsa i përket 5%-it, nuk u zgjava në këtë, por në paktin për universitetin, edhe kjo çështje do të jetë shpjeguar më së miri me të gjithë argumentat dhe kontributet e shqiptarëve përmes buxhetit në arsim, do të shkojnë duke u rritur dhe do të shpjegohen më së miri si kur dhe pse nuk është e mundur kjo sot apo ajo nesër. Por nuk e thashtu me që s'kemi një përgjigje për këtë. Ndo një titull shkencor tjetër? Ska tjetër. Mirë, shumë faleminderit të gjithëve. Besoj që do kemi një takim tjetër për para fundit vitit, si zakonisht, dhe uroj shumë që gjithë të vendime të qojnë mesajin e vërtet dhe të duhur të këtë gjitha ta që në protest dollën me zemër dhe me mëndje të këtë vetja dhe të këtë universiteti. Atyre tjerëve do t'ja u themi gjërat kur t'ju vi radha se jam i bindur që ata nuk do të rinjë nga protesta. Në pafshëm. Kjo ishte deklarata e kryeministrit Rama pas mbledhjes së qeverisë. Janë marrë disa vendime sipas si që adresojnë kërkesat e studentëve. Ka publikuar detaje nga këto vendime, ka deklaruar edhe ndryshimin e tarifave, ndërkohë ka theksuar që nuk do të ketë ndryshim në buxhetin e vitit 2019, nuk është e nevojshme, pavarësisht investimeve që sapo deklaroi, nuk do të plotësohet kërkesa për 5% të GDP-s për arsimin, pra edhe kjo një kërkesë studentëve, gjithashtu nuk do të ketë ndryshim të ligjit të arsimit të lartë. Sigurisht do të ketë kohë për të analizuar gjitha këto që sapo tha kryeministri Rama, pritet dhe reagim nga studentët lidhur me atë çfarë është deklaruar deri në këto momente. Shkojmë tani në publicitet. Në çdo shishe Bavaria, janë 7 breza mjeshtër shpife. Bavaria, Holland's Premium Beer. Digitalizimi është një zhvillim i ri, një epokë re e transmetimeve televizive. Për të parë transmetime digitale, do t'ju duhet të pajiseni me një dekoder të tipit DVB-T2 dhe me ndërfaqe të përbashkët. Nëse keni televizor të vjetër, duhet të pajiseni me dekoder të jashtëm dhe konektori që do të përdorni do të jetë i tipit SCART. Nëse keni televizor të ri me dekoder të brendshëm, nuk ju nevojitet të blini dekoder të ri. Nëse televizori juaj nuk është i pajisur me dekoder të brendshëm, duhet të pajiseni me dekoder të jashtëm. Konektorët që do të përdorni do të jenë të tipit SCART ose HDMI.
Gëzohu si fëmi. Merë super paketën internet 100 MB për sekund me 60% ullje vetëm për 2599 lek në muaj. Dhe për 199 lek më tepër, mund të përfitoni 2 paketa TV. Merë një vëmendjen që meritoni në segmentin elit në Credins Bank. Vetëm për ju, stafi dedikuar për shërbimin bankar dhe pakete privilegjuar produktesh. Credins Bank, ne plasim gjuhën tuaj. Juaj është plot impenjime. Citroën C4 Cactus i ri. Suspension me astak hidraulik progresiv nga Citroën për 14.990 euro. Citroën. Qifa lëngjet, wow! Fruta të freskëta për lëngje naturale. Për fëmijët, mendon vetëm Zepa Natural. Lëngjet e frutave naturale, wow! Shia që duam, 100% frut. Erdi birra! Birra Tirana është birra jonë. Të gjithë e pëlqejnë, sidomos turistët e huaj. I am from Tirana.